Jemi rikëthyër në studio, në fakt me pankarta larkë duart nga profesioni i lirë, një grupë ingjinerës dhe arkitektës protestuan ditën e djeshme për para parlamentit për të kundrushtuar nismën e qeverisë sa i takon krimi të urdrit për këto profesione. Do të diskutojmë në këtë hapsirë të intervjistës, kam kënajsin që të kemë në studio, Zotin Gjergjit Caca, arkitekt. Mirë se erdët, Zotin Caca. Përshëndetje, ja, falimderit për qësë. Kjo është në fakt protesta e dytë që organizohet nga ingjinerët dhe arkitektët, të cilët prej njoftimit apo shpalje së kësaj nisme nga nga qeveris prezentimit të saj në konsultim publik, ju e keni kundushtuar. Ditën e djeshme, një grup arkitektës dhe ingjinerës protestuan për para parlamentit. Tani për ta kuptuar pak, pse jeni kundër kësaj nisme? Atere, në ratë par, kjo është protesta e dytë para kuvendit por mm -hmm. e, ka gati të paktën, po themi, dy vite i gjysëm, që ne jemi aktiv, jo aktiv në kuptimi për të bërë protest, për të protestuar për gjithë shka. Qëllimi jonë është që e para të bazohemi në bazikin e kushtetutës. Gjdo ligjë që bëhet, bëhet për masën e gjë, nuk bëhet për një person. Shku që, që në moment që bëhet një ligjë për ingjinerët, që dikur ka qenë për arkitektet dhe ingjinerët, sepse shumë veta do pyesin që se një arkitekt ose disa arkitekt, një pjesë e madhe që e kundështojnë, dalin në protest me ingjinerët. Ligjë për bëtë për ingjinerët, se ne e kemi të ndarë si profesion, edhe në ligjë është, po temi të këtë ligjë i 2009-ës, 17.100 është të ndarë si profesion. Por, kjo histori kalon nga një profesion duke u adaptuar, ka qëndikur ligjë i mjekutë pasaj aty futën një fermierin, futën uh, psikologun, sociologun, dhe uh, kemi parë jo më largë, po themi shifrës këtë uh, pjesa e qëfar përndodhë, me urdrin e stomatologut. Dë me thërën, ka hyrë deri në, po themi, themel të këti urdri, pjesa e uh, inkriminimit në sensin për profesion e stomatologut. E dim shumiri që është në ndjekje penale kretari urdrit, i cili se e njëta logikë është ndaj duhet të ashpikëtet për publikun, është e njëta logikë si funksionon ose si duhet të bëjt një një Po, por për kjo nuk mjafton njëngjëri. dhe themi për të qënë kunder kësaj nisme. Shiko, mjafton në momenti që ti uh, monopolizon një profesion të gjithë, mjafton që ti eshtë kunder sepse dikush unë, ju, ose dikush do zidet të kaj urdën, në qërë se kalonë të të ligjë, monopolizon gjithë tregun e n dhe automatikisht monopolizon gjithë afektimi që i bën tregu një 60% e ekonomisë vendit. Dhe me thënë, duam të heqim nga shteti, kontrolin, dhe të jaqojmë gjergjit, një privati, zonis bozo, dikujt jetë që do zgjidhët. Urdrat nuk funksionojnë të vetuar, që do thonë kanë një bazë ligjore, kanë regula dhe nuk funksionojnë në mënyrë të pavarur apo si pas interesave të presidentit Atere. që zgjidhet. Se edhe presidenti zgjithet nga antarët. Atere, e ti kthehemi kësaj po. që pjesa demokratike është zgjithesh dhe të përfajsohesh. Qfar thot urdhri që në e gjeneznëti? Urdhri thot, ne 11 qoqata, unë di e kam deklaruar dhe e kam zjerë dhe me list, pjesa e 11 qoqatave të cilat shumit e atyre janë in inegzistente. Qoqata fantazma në thojza, në kuptim të kryuar për uh, orekset të momentit, ose pun të moment që kanë pasë, nga 11 mëdjet vetëm 3, ku dy janë me historik, realisht, është shëqata e gjodetve, edhe e ingjinerve konsulent, edhe shëqata e tretë që është e ingjinerve gjosizmik ose sizmik, mos i nga e emrin, ndjes, djesë, është një shëqat e kryuar në 2019 në djetëtor. Në me thënë, ku urdi kishë gjatë të pakëtën, Zonja Bozë thotë, kemi 10 vjetë Do me thërë, është diçka që nga 2009 ta që po gatuhet kjo urdo, që ishin urdi arkitekt bashkë me të ingjinerit, pas ta i ndanë, sepse hasën, po themi, protesta në kuptimin e mirë. Normalisht, ku në një urdo, nuk dziret për 50 ingjinerit, në për edh 19.000 ingjinerit që ka tregu shqiptarë sot. 19.000 ingjinerit, që do të preken. O, tani, garancia e numrit nuk është e sepse unë dje e kam përmëndur që Këta që duan të bëjnë një urdër, nuk janë interesuar asë të listojnë sa ingjënjerë janë diplomuar në Shqipëri. Nuk e nuk, din numrin. Nuk ka një informacion të tjilë? Nuk, nuk ka. Ministria ka vetëm rrëth 4.000 e ca ingjënjerë që janë të lishensuar, por jo të diplomuar. Në me të një të gjithë ingjënjerët lishensuar ose kërkojnë lishensur nga Ministria. Sot funksionon që ta kuptojmë qëllimin... Pse, nuk është e detyrueshme. Jo, si amitikës, atere, që ti të, në... të punosi individ, në një kompani të firmosë është një projekt, do më të të mashë për gjithësi projektuse, duhet të licensohë si shdo profesion, profesion tjetër, që për, është i lirë. Ngritja urdri do të bëjë pikërish këta, do të kushtëzoj licensimin. Atere, urdri të thotë, i aheqin ministrisë pjesën e licensimin, i aheqin pjesën e pregatitis fakulteteve, sepse një inxinjer kalon një proces të gjatë, minimum i shpes vjeqarë, do me thë një inxinjer që mbaron fakultetin për 5 vite, është një inxinjer shumë i mirë. Dhe zakonisht një mesatare, dhe Italia ka një të tjilë, ka një mesatare dhe 7-8 vite që zgjasi studimet. Janë të vështira, oh. kanë shpenzime, koha që studentët duan të pregatit dhe të tjera. Pas ta i kalonë në fazën fazë që pre 3 vjetë që të lishenzojët. Dhe këto 3 vjetë nuk pret në shpi. Punon në kantjerë, punon në studio projektimi, mm. do me thënë, kryon një eksperiencë këte eksperiencë të ndelë dikush, Gjergji, X, Y, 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 si dhe thotë që jo, unë këtë e shbëj. Me thënë, unë e kryoj me urdrin. Dhe këj person që delë, ose këta persona që duan të dalin, se do të këthejmë dhe të zgjedeja urdrit, janë të njëtët ku kanë baruar të gjithë të tjerët, me thëtë njëtën kualifikim kanë. Nuk erdi përëndia dhe zgjodhi që urdrin, me thënë të thotë kush është ingjineri mirë, kush është i keqë. Ankohen në për studio, që ne kemi uh, shqitur diploma në kuptimin universitetet. Po. Uh, tani më falë, zonja në fjalë ka të pak të 15 vjetë që është një nga antaret e komisionit të ministrisë ku japi lishenca për ingjinerët. Nuk ka dal një ditë vetme në këto 15 vjetë të thotë që kjo nuk funksionon. Unë nuk jam më pjesë e kësaj farse. Se s'ka dalë. Për cilën zonjë e gjeni fjallë? Zonja Luljeta Bozo, që është, ingenjër, është dhe deputete dhe Kartu është... Fatu e si Atere, është inisiatoria sepse kanë gjetur një mënyrë pasi ministria vetë e linjës, e mori përsi për në fillim, e shpallin publik pasi i hasi kundështimet të bazuara, jo kundështime sepse do një persona po duan, nuk e duan inxinjerë, nuk funksionon. Kanë marë një shembul nga Italia, Italia vetë, Italia vetë e ka rejtin e kalimit të provimit të shtetit, sepse është bërë një, dë me thënë, idea kur është bërë urdëri uh, njëngjënjerë në Itali. dhe idea që po flasim sot 2023, nga të 100 vjetë pas, nuk ka të njëti kontekst. Italia e ka bërë në kohën që duhet të ndajshin kush ishë njëngjënjerë dhe kush jo. Ja. Tani, për ta kuptuar pak, Zotica Saza, që ndryshon me krimin e urtir? Ju u përmëndot që ndiqen disa shkallë që do të ka një sistem arsimor 5 vjeqar, më pas 3 vjet në tregun e punës, meret licenca nga ana e ministrisë. Tani, që farë ndodhë me krimin e urtirit? Atere. Sëpse është e njëta gjë, thjeshtë kaloj kompetencat të kjo struktur dhe këto po konsiderohen pra, profesionet të reguluara, që do të thotë për të ushtruar aktivitetin e tyre, duhet paisën me licenës. Një licenës e cila mund të sohet për mes urdrit. Tanë i qëfar ndryshon, cila është aktualisht, pra ju e tatë, por me krimin e urdrit, qëfar ndryshon nga këto atere, aspekte. Atere, nga licensimi që ne marim nga Ministria, ku? Po, do të kaloj kompetencat bo, është një miks nga fakultetet, nga shoqatat, nga ministria, do me thënë, nuk është një, një bordi kapë. Që po ka një loj integriteti, ka një loj integriteti. Më falë, një drejtojemi shtetit për shfarë do loj konflikti, mos marveshje, pa kënajësie. Pa tjetër, pa tjetër në por në e dhe urtrat nuk funksionojnë në po së pas mundës okay, të tyre. Atere, në bazë që në gjenest të projekt ligjit kanë shkruar që në 11 mëdhjet shëqatat jemi asamble e parë e krimit të urtrit. Dhe nuk existojnë shëqatat të atyru? Vetëm tre janë. Vetëm tre janë. Dhe si kur të egzistojnë. do me thënë, ne të dy më lidhemi, bëjmë një urdhër, që gjithë gazetarve do t'i marim uh, lishenca. Nuk mund të punojnë si gazetar, po nuk i thamë ne që ju duhet të punoni. Atere, ne kemi dhe një komision këndërshtimi, do me thënë, urdhër kërë një komision që janë po vetë këta. Do me thënë, komision këtë i mund të ankohesh, për padrejtësi që të bënë urdhëri, janë po këta. Në me thërë, ne të dy bëjmë grupin që i monopolizojmë gjithë tregun e gazetarve, dhe unë jam kryetari, ju jeni, po e marë si shembul, ju jeni, po temi, gjykata brënda urdrit. Dhe kur vinë gazetarët që anë kohen, Ju i thoni që jo s'ketë drejtë. jo Leoni t'a bëjë oponenësën për, për, për kuptuar më shumë rreth, rreth nismës. Tanit, farë do ndryshre se duket sikur po e para gjyko një e urdrit, pra po merin një të mirë qëna gjëra që edhe mund të mos ndodhin, që do të thotë funksionojnë normalisht. Okej. Okay. Kjo si struktur për licensimin e, e, e inginierve dhe arkitekve. A tërë për kundë, razine nuk e para gjykojnë farë e kemi ledzuar me e ju thash, të pak të në kapësinë të një një. e keni problemi faktin që nuk jeni thirur një përfajsi apo një pjesë e ju o aja në konsultime, nuk, pra nuk jeni qëmë pjesë e për kë, hartimin e këtë drapë, apo ka diçka me integritetin e atyre të cilët do të licensohen, që do të thotë mund të licensohen dikush që nuk ka të sistem arsimor që ju përmëndot pra 5 vitet më baroj shkollën, mund të ndodhë kjo? Atere. E para, uh, uh, ne që po e kundërshtojmë, nuk nga prekë fare kjo urdhër në sensin që ne jemi gjatë licensuar dhe në bastë të urdrit, ne nuk kalojnë provim shteti. E pare punës t'i ndryshon gjitë lojin e gjitë brezave në vijim, të inxinjerve, arkitektve të tjerë. Sepse du të japë një provim shteti që me ligjë, me ligjë, nuk e ka të drejtë urdri për të kryua një provim shteti, po është një dikaster i Ministrisë Arsimit të bashkëpunim me investetet që harton provim në shtetet, e para shkelja ligjore, mm -hmm. e para. E dyta, uh, monopolizon një diçka dhe nuk ka kontrol. E treta, ne kemi ndjek që në gjenez, nuk është puna sepse shojmë draftin sot. Drafti të pak të në kanë kaluar 5 loje draftesh, ku të draftet e para ishte një draft të rësisht, të rësisht, si një shoqat jo fitim prur se kompozimi, do me thënë ne jemi zoti, vetëm mungonin emrat, do me thënë do zgjidhe mund, do zgjidhe të ky, është kryetar ky, bordi është ky, do me thënë, Drafti i parë ishte aqë filles, po themi aqë fëminor, po ishte edhe fëminor në kuptimin, dhe me thënë ne kur bëjmë diçka dhe duham të kamuflojmë, të pak të bëjmë të sasa jesa, ishte, ishte nuk e di për nivele ingjënjerit, është për turpë, realisht. Dhe pjesa tjetër është që ministria, më falë, komisioni ligjeve në parlament, e ka, Nëse nuk u shqërben një njërve, kujti shqërben? Një shqërben atyre të cilët e kanë hartuar? Më falë, kujti shqërben të ur, urdri stomatologut? zotris që është kryetar, dëndrit të vetë, gjithë familjarve që i kishë futur në, në punë dhe i paguan të meroga dërë në, me sa kam të gjuar, nuk e ditë sigur, dërë në 4 milion lekt vjetra në muaj, dhe me thënë, gjitha ta që e nëzjerin për ta përdorur, dhe më thatë që parë që nuk ju kanë, nuk është puna nuk më kanë thyrur mua, apo dikët tjetër, nuk kanë thyrur ingjinerët, dhe me thënë, kur ne kemi ngritur këtë qështje, dhe ju siguroj që ka plot dikastere shtetërore, që inginjerët nuk dalin dhe nuk janë në djeni, në me thënë që ka inginjer, betë fjarë për shumë, po temi dritori të bashkis, të ministrive të ndryshme, që ka inginjer në përbërje, të cilë nuk dalin të flasin për shka këtë vendit të punës e para, dhe e dyta nuk kanë informacionin e sakt. E treta, po, gjithë ta... Po nështë nuk ndodhë kjo, si do të ambroni ju? Pra, sepse duhet pa tjetër që tjenë në uh, unison dhe temi, në këtë kaus, ingjinerët. Ne po bimi luftë të fort e para për informimi. Do me thënë, e para që ju pyetët që nuk ju kam thiru, është kjo gjë. Një ligjin deshëm, ose një entitet demokratik, duhet të njoftoj sa më shumë, është interesuar të, të njoftoj grupë në interesit. Uhum. Ndërko që shumica, po ju them me garanci, e ka marë njoftimin nga ne, dhe ne nuk kemi gjetu në mënyrë të tërthort, sepse ka qenë e kamufluar, për shumbull, dje ishte e, e lën, oh. po themi në thonjza, data nëndë për takimin në nda ishim djetë e kuvendi. E dinim shumë që nuk do zhvillohej, por ishim aty për t'i thënë që ne nuk është se nuk ju ndjekim mm. dhe nuk do ndjekim hapat e tjerë. E para ne e, kemi një nivel kulturor që nuk po bimi protest e, për dhunë, për një interes vetjak. Po bimi protest shumë të moderuar, me shumë mirë kuptimë, Dhe duam të të regojmë parlamentarve sepse jo të gjithë deputetet kanë formim ingjënjerik. Dhe kjo duhet të kesh një formim të caktuar që të kuptosh nga vetë profesioni, për shdo loj profesioni, ja? dhe për të mjeku dhe për tjetë dojmë, po s'ka profesionist që të tregojnë cilat janë anë e mirat dhe të këqia, pas taj deputetle të vendosin. Cila ka qënë qasja e tyre në këto dy protestat e fundit që keni zhvillu? Atere, e para, Unë faktikisht fakt duhet të felenderoj në Zotin Pëllumbi, ishte është reguar super korekt, është kryetari i, i uh, grupit, uh, po themi, i Komisionit Parlamentar uh, të prodhim, prodhimtaris, dhe prindtari produse, dhe e tjilë, dhe uh, u tregua shumë korekt. Pyotja e parë, do me thënë, pas gjithë debateve ishte, a duhet, a nuk duhet. Dhe realisht, me gjithë se ne nuk është se sepse nuk është se kemi një qasje politike ndaj kësaj gjëje. Absolutisht, s'ka lidhje kjo gjë. Biles, ne potentojmë që ta lëmë të kështeti. është grupimi tjetër që do të heqin nga shteti për ta futet duart e veta. Dhe thonë që shteti nuk e bën mirë. Atere e bën një person mirë, se bëka shteti, dhe uh, ka bërë pyetjen kryesore të këtakimi parë. A duhet, apo nuk duhet? Realisht nuk duhet, sepse e para shembuj që kanë cituar vetë. Ka precedent të cilat... Pa tjetër, ka Italia dhe Pre... do që ta heqi. Kivi që është një urdër i një prej shtetet të BES, i cili nuk funksionon si pas parimit të BES, e ka të shkruar të faqe vetë, mm -hmm. e ka të dërguar në e-mailet që ne i kemi drejtuar, e ka në përmendur si konsulent, nuk e di, mund të ketë qenë konsulent, por kura i nuk funksionon në bas të parimeve të urdrave, që janë gritur në be, ose po themi e kam përmendur konventa në detyron, nuk në detyron, do Zoti Rama para ndoshta shta një mu, më falë, në takimi që, që u bëtë, tek piramida o që do njësojnë automatikisht diplomat të ingjinerve, të arkitektve, kur ishte samiti. Në me thënë, ishte një nga, po themi pikat, ishte një simi i profesioneve. Pa që në nevojshme, po, që në në të, të nevojsh, kalohet për mes të, të kjo Para 5 ditë ndoshta një jave, doli në një media thoshte që të jemi si gjithë Europa. Më falë, vjenë Europa të thotë që jemi si gjithë Europa në këtë pjesë, dhe vazhdojnë studentët ju e dini shumë mirë, sa nga universitetet bujësor ka një jashtë dhe sa nga universitetet shtetërore dhe private, arkitekt dhe ingjinerë, ti eshtë një simi, sepse normalisht duhet një, një përkim. Nuk ka pengesa, thoni, nga përndet e... Absolutisht jo, pasimit. ka vite që pëndodhë kjo, mm -hmm. dhe pa liberalizim në vizave. Në me thërë, ne kemi kaluar ca procese, që Kjo, kjo fjala më vjen shumë keqë për zonjën, sepse unë e di shumë që nuk ka informim ka që minimal sa të thotë të jemi si gjithë Europa. Justifikimi një ingjënjere të thotë të jemi si gjithë Europa ashtë të turpshme. Më falë, përpse ingjënjerja unë apo të tjerë jemi ignorantë, nuk jemi si gjithë Europa në profesion? Hargjojmë një jetë, do me thënë, të pak të në kam 20 vjetë që uh, kam hargjuar për këtë profesion. Dhe kush është kjo person që më delë, që të kryoj një entitet dhe të më hedhi poshtë gjithë jetën time dhe të vendosi që unë të kam apo jo qef dhe të punon apo nuk punon. Tani, sepse pak uh, momente më parë, më thatë që nuk preken ingjinerët të cilët janë aktualisht, pra kanë përfunduar studimet, janë në tregun e punës. Tani, edhe preken për licensimin. Sepse pra, e mërë automatikisht... Që do të thotë ingjinerët e licensuar, Po, nuk, nuk, do, nuk do të preken. Kjo, Preket pjesa është... tjetër. Dërko ishin 4.000 në Mosgaboj ingjinerë të licensuar? Po, 4.000. Uh, totali ishin 19.000, me gjitha është një shifër... Po është e që prafër nga diskutim. ato ishin e këtë studuar, po, sepse nuk kanë marrë as mundin. Që të do thot janë 15.000 tjerë pa licens, të cilët automatikisht do t'jenë pjesë e këti urdri, nëse ndodhë që të miratohet, po, pra dhe do t'kallem për mes urdri për t'u pajisu me licens, po, në mënyrë që t'ushtrojnë Ata që preken po, direkt janë pa diskutim studentët, Cila është qasja që ata kanë rretë uh, kësaj njësme? Atere, një pjesë e studentëve në na është bashkan gjitur, edhe në për protesta, edhe në për... Ne kejmë bërë më shumë diskutime, sepse uh, këtë uh, pjesën tonë e duham të aktejmë një të rrezë të përbashkët, për të ndarë mendime dhe të shpjegojmë ato që okay. ne, uh, duke pas një historik të ndjekjes të, të gjës, uh, duham që ta atrasfëtojnë dhe të, të tjerët. Mm -hmm. Dhe ideja është që të bëhetë në diskutimi të kuptohet që është shë mira dhe që është e keqja. Nuk është asë një interes i jonë, për ku në drazi, deri më sot kemi vuajtur dhe një loj penalizimi nga nga profesionale në për vendet të ndryshme, mesaje gjysëm kërcenuse e të tjera, për të hequr dorë nga kjo kundështi. Ose pjesa kush është mbrapateje, kush të lëvizë, kush lëviz kë, absolutisht asë një. Ideja Ngarpush është të tjilë. Nga kush kini marrë këto mesajë? Po nuk ka rëndësi se nuk, nuk janë detaj, dhe më të për mua janë gjera dytësore, në sensi që e para kur ke një parim të drejtë... Jo, Por janë dhe gjera që mund të bëj që ju të, të bëni hapa mbrapa pa le themi për kauzën të uaj. Atëre, unë të pak të kam që nga urdi arkitektit tre vjetë që nuk bëj mbrapa për kauzën që është jeta ime. Si është jeta juaj gazetare dhe keni investuar, Uh, gjithë shka nga familja, nga vetja, burime, të ardhurat, të tjera. Në më të kjo është një kauz e drejtë që uh, dikush të uh, shpërdoron jetën, sepse një dit të bugur, mendoj që a i mund të bejë zot i këti profesioni, ose i këtyre profesioneve. Dhe kjo nuk është një kauz që ka nevojtë të, të nëzirë dikush të flasësh. Mua, uh, realisht, atash uh, që parë që të vjen keqë, sepse ata që janë sot në punë, nesë në qofë nuk registrojnë të urdri, nuk do jenë do të në punë, pa e okay. dhe në urdri, okej. Do me thënë, është një loj uh, menagjimi në kuptimin diktatorial, do me gjithka kalon të unë. Uh, pjesa që ju të për licensat, uh, e para janë munduar të evitojnë ata që janë të formuar si ingjënje, që ka licensa, Pse, a ishe grupi parë që po i delë për balë. Dhe me thënë, kanë munduar të joshi me pjesën që s'ke nevoj të licensojës, të tje ke licensën, tje shë i stropë të urdi. Kalëm hapi dytë. Hapi dytë është në qofë se një person nuk paguan kuotën vjetore, që e përcaktojnë po persona sa është kuota vjetore. Nuk ka një, do me thënë... Jo, kjo është shërben për antarësin e ullë. Atere, më falë, tek projekt ligji është propozuar që do bëhet një regulore ku do përcaktojt kjo gjë. Zonja deputete thotë kam bi 10 vjetë, më falë nuk të arri 10 vjetë për të nëzirë një kuotë, sa duhet të jetë? Në me gjë lijet e që bëhem kryetarun, Uhum. vendosun se qëfar do paguash, atër e paguaj. Më falë, keni ju si profesionist të paguani, po themi, kuot 5.000 euro në vitë, ose duke të logike, sepse unë e vendosë vetë. Në qofë se ju nuk e paguani, atër e ajo lishenca që ju nuk ishtë nevoj të hynit si profesionist, po themi, gjanë të trejtë i lishenca ju hiqet dhe pas 3 vjetësh, ju keni të drejtë të aplikoni të urdhri, Në qofë se urdri do, të registron. Në qofë se nuk do, je prap pa lishenësë. Do me thënë, edhe për ata që lishenësën e kishin, sepse e kanë pas, urdri gjeni mekanizëm që më, po themi flagranti, është thyria etikës. Pra ju thoni që preken dhe ato ingjinerët po, të, të preken, cilët të të e, të kanë preken, e kanë licenë. pas ingjinerëve, ingjinerëve, më falë, vjen radha ekonomisë. Në me thënë, gjithë sektorin të rëtim të gjithë Po pa tjetër vjenë, sepse në momenti që unë të... Nuk uh, mund alu çka, ja, ja, të aludojmë bja të të ka... Ja, po ja u shpegoj një detaj të vogël. janë mira. Uh, një kompani ndërtimi i nevojitet një ingjënjerë për të qëndër teknik. Në momenti që ingjënjerë ti menagjoj unë, më falë një kompani e ndërtimi të kushtë të ta menagjoj. Automatikisht, do vishte kun. Atërë, do vishte kun, mund të gjobitesh. Mund të vendosën qmime ekstra. Automatikisht, ku shkon qmimi? Tek bleshti. Do të reflektohet. Po, pa tjetër, absolutisht, do me thënë, mm -hmm. nuk e vetëm inxinjerë dërtimi, janë inxinjerë të naftës, të minjerave, do me të gjitha këto dhe ata që janë të minjerat sot. Do me thënë një kompani që merën e minjerat, me gjithë halët që tim shumë mirë si janë. Qëfar ndodhë? Inxinjerë që ti të marrë atë lishenës e ministria për të pasur atë lishenës e minjerave, të duhet një inxinjerë që do të marrë të kunë. Sepse u urdhërje kush do punoj dhe kush jo se po je registruar të kun, po je i preferuar i im, ti do jeshe i vënd të mirë pune. Dhe kompania dhe privati, ja, se, se kjo është shmenduri, asë në shtetë, asë në privat, nuk punojnë do të, po nuk janë të registruar të urdhri. Më falë, që farë është urdri? Dhe më thënë, kalonë gjithë të shkallë, formimi, shkollimi, diplomimi, gjithë të kontrole të institucioneve, për lejet, për gjitha që neve projmë, për ditë, ne po, jemi të reguluar. Zonja vetë ka punuar 30 vjetër, se është profesionistë, është ingjënjere si ka punuar në të zezë, sepse është anormali ta mendojmë dikush që delë, sot, pas 30 vjetës, në moshën që ka unë dje kam thënë, është e turpshme, që pas një karire të gjatë si petagoge, si profesioniste, shumë e mirë për mendimin ti, më me në kam pas respektin maksimal, dhe e kam për pjesë një po është turp që bashkë me thinja të lej edhe këtë turpi për një është e turpshme. Nuk mund të në fund të karierës jote, edhe moshën, më zonja e ka, nuk të shkoj dhe mira, nuk kam azi personale, vepra jote me madhe është shkatrimi inxinjerisë. është e turpshme. Mm -hmm. Nuk e di, se besoj do të, nuk ka një besoj... Nëse në... nisma nuk do kishte fuqi prapa vepruese, që do të thotë që nuk do të prekta inxinjerët të cilët janë diplomuar apo të licensuar, por do të nisët funksiononte për studentët, ata cilët janë aktualisht në auditore. Do të kishtë njëtë një qëndrim? Pa tjetër, pa tjetër. E para, Uh, nuk mund të ndrosh, sepse përmendimin tim a i studenti që është sot është kolegu im nesër. Shë një gjë. Dhe kolegu im nesër, sepse du t'a kuptoj njerëzit, kura tërmeti e kuptuam që e egzistoj një gjënjerët. Kura Po ndërko, në qofë një mjek, se e themi gjithmonë është si shaka në, në tojnza, një gjënjeris në thonjësa, në qofë një mjek, hum një jetë në salë të operacionit, dhe është edhimshme, pa tjetë, një një ka 20.000 persona në kuriz të kë stadiumi. Sepse e banë përgjesin që mos të rëzojt a i stadium, për 20.000 persona një ingjiner, një ingjiner hidroteknik, apo një kimist, oh. në qofë se uh, ka një dëmtim ose një helmim të një depo e funizimi uj të tiranës, ka 750.000 banohë në kuriz, ose në bisupet e ti, me përgjesi, helmojen, me thënë, Impakti e shumë i madhë duke kuptojnë dhe me të në rëndësia dhe si profesion, a i që është profesionist, ka i përgjësit të madhe jashtë të dukshmes. Po kjo, krimi urdit nuk është se ja heqë Jo, po vendosë kush do jetë. Të kush është ingjënjeri mirë, të kush është ingjënjeri keshë. Kush duhet të punësojt, kush jo. Uh, kush duhet të paguaj dhe sa duhet të paguaj pas një lojt demokratizimi. Ate rezonja e ka shkruar, kemi marë Do me thënë... Tani, uh, ju qëfar keni kërkuar? Pra, uh, keni kërkuar tërheqen nga kjo nisëm, apo regulime të saj në disa aspekte? Atere, u tentua që të na joshin me regulime në disa aspekte. Po? Nuk e pranojmë, sepse në tërësi është, ajo që ju tha shqepar, uh, Zotip Lumbi e tha shumë qartë dhe shumë bukur, do me thënë, realisht është një njërë vetë dhe e ka kapur shumë bukur, a duhet apo nuk duhet? Mm -hmm. Dhe realisht nuk duhet, sepse gjithë eksperiencët nga pregojnë... A ju kërkoni që të tërhiqet qeveria nga kjo njësë? Po, shiko, nuk është e qeverisë, se duhet të kuptojnë dhe njërës, nuk është e qeverisë, do me tënë, të jetë qeveria, të heqin nga vetja... Një deputet, pjese... E, shiko, nuk është e pare punë të shtë e legislaturës, unë po un flasë nga ana e, pjese pjese profesionale, politikos nuk është pjesa që është deputete e X apo Y. Jo, nuk ka rëndësi, po temë që edhe njësma deputetia... që artërën nga deputetët marrin uh, okay. përqirit. Po sepse për ja jebë kushtetuta këtë të drejtë. Ja jebë kushtetuta, edhe... kushtetuta Prantaj, që duhet këtë një numër firmëtarës, ose një deputet mund të propozojë projekt ligje. Tani, ideja është kjo, a më kej që uh, deputetja si që të aty është në qeverisja. Dhe më kjo është në të kundër të logikës, eh, sepse do ja të jajqë ministrisë së të drejtë, dhe ju vetë ministrisë, se janë shumë institucione, për shumë, një projekt shko në bashki, shko në KKT, shko në shumë institucione që kontrolohet. Dëme, kjo është kontroli që ne kemë, da jemi profesionit reguluar. E regulon ligji, lishenësat që merë, kontrolet që merë, dëme thënë, kalon në shumë halka, shumë njerës druki ding këto, po ke projekte që kalon në kontrol në filtra, në përbashki, më falë, për një vitë gjithë, në për institucionit që nga instituti si e të tjera, e të tjera, e mjedisit, me të në këto të gjitha... Por këto nuk zhbohen. Qëfar problemi ka nëse do ketë një halkë më shumë që do të shërbej si filter për këta profesionistë? Falë, zhbëhet telbi. Zhbëhet telbi. Me të në ju jeni gazetare në që dua unë. Me të në sa do e mirë të jeni ju. Momendi që unë një themë nuk jeni gazetare dhe ju nuk jeni në tregë, qëfarë në cije ka, qëfarë ka nga mbrapa. Prandaj unë një thash pa qëllim që ndoshta po para pak integritetin... Po se që kemi mund të para gjukoni ka që... që... e kanë shkruar, është e shkruar. E zezan bitë bardë që ne e propozojmë projekt ligjin, jemi një më dhjetë qoqatë, ndërko që i bën filtrim, ti ngelen dy, dhe ngelen dy, ngelen dy propozusit, dhe me thënë dy ata që mm -hmm. e kanë vënë në lëbizje, me gjithë se janë munduar të kamuflojnë, me gjithë se në shëqatat e veta nuk kanë dojnë numër të konsiderushëm, kanë pasur dikur, sepse pa. kanë qenë aktive, dhe nuk kanë nuk e di, bëjnë asë bëjnë 5-10 të gjithë bashkë, dhe thonë që ne do vendosemi në krye, legislaturën e parë për 4 vitesh, do vendosim ne kush do zgjidhet, sepse të tjerë nuk kanë të drejtë të marim pjesë, dhe pasaj pas 4 vitesh, pasi unë e kam uzurpuar, pasi kam bërë gjithë këto, në më, më thënë, kam kryetur komisionet e etikës, komisionet e ankimimit, kam marrë kryesin, kam marrë presidentin ose kryetarin, se ku e kanë quajtë president, diku kryetar, diku me gabime, diku pa gabime, diku Google Translate, po këto po i heqë fare, hajde se do bim zgjedhje. Më falë, si do bim zgjedhje? Hajde në shpin time se do, do bim zgjedhje dhe jemi të barabartë? Me qëfar logike? Dhe pjesa tjetër, mos flasë për budgetin, që kërkojnë nga uh, shteti rrëth 1.200.000 uh, euro për vitin e parë, sa të ngrijet institucionit. Kuptohet që vitet e tjera nuk është të do jetë po kaxë, sepse kuptohet gjatë ngrijet e, e institucionit, do themi kërkojnë shpenzime, mobilime mm -hmm. që nuk janë gjithmonë të bëshme, ama kjo kosto do t'i shkoj t'yre 4.000 ingjënjerve. Beni logarisa i bie në vit, duhet të paguaj një ingjënjerë për të mbuluar një milion e eurot për rogat e veta nga 4.000 euro, sepse kanë caktuar dhe, në me thënë aty, ju thash, mungon vetë me emri, kanë caktuar rogat. Nuk kanë vranë me ndjenë që manuali i qmimeve, që funksionon gjithë tregu, gjithë taksat, hipotekat, gjitha, mm -hmm. bazojnë në këtë ujselësi, faturon uh, oh. taksën e banesës në basë të manuali, ka qenë 2016 në që nuk është abdituar. Nuk i erdi, zonjës dhe të kuptoj që, shiko, po paguaj shumë lekt në shpintime. Se mm -hmm. ndodhë kjo, sepse s'janë së shëgulluar manuali të shmimeve. Me qënë se imi në minutat e fundit, cilat janë hapat që të të ndërmerni? Pra hapat në vimësi qoftë, pra do të vjojt me protesta, do të ndishet në rrugë ligjore, duke menduar gjithmonë që nisma mund të shkoj për para, pra mund të diskutohet, mund të miratohet, mund të kaloj për miratim në qeveri. Cilat do të jenë hapat që do të ndërmerni? Atere, e para i bëjnë një thiri gjithë deputetve. Ska në citë cilit kra. Sidomos atyre që janë ingjiner, mm -hmm. ose janë profesionistë dhe uh, nuk duan, që, ose nuk është e logikshme që kjo të kaloj, sepse nuk është puna që po kalon për ne. Kalon për të gjitha ta nese që së dojnë deputet, dojnë i një gjënjerë. Dhe nese do preke nga kjo gjë. Uh, e dyta, ne kemi ndërmarë dhe protestat, nuk kam dasha si jeti që e protestat. Do të bjoni përse... me protestat me këto qëndrime? Shiko, janë qëndrime, sepse ne e kemi shumë të drejtë që është tjenë dhe para nuk nuk në lejon formimi unë të bëjmë i huliganizmi për pjesën e dhe ndaj nuk duhet të qoj protesta, por janë kundështime dhe qëndrime. Uh -huh. Pa tjetë që me këto do vazhdojmë dhe ne po thuaj se kemi mbledhje gjdo javë me persona për t'i shpjeguar. I kemi thënë dhe në takime që ku shdoj që është i paqartë, të vitë marim e ndimin, të ledzoj dhe draftet, vetë komisioni i ligjeve e ka bërë, e ka qmontuar, i thotë kjo është projekt ligjë që asë një fë nuk e sjelë. Si Tani më falë, e kemi ne gabim, apo është një komision ligje. Dhe tjetëra është këgjë. Ne hapa do të përshkallëzojmë pa tjetër, sepse nuk jemi, dhe më tënë, e para jemi një grup interesi që kemi një formim të caktuar. Për të dal nga modestia në sensin që ne dim të ndjekim hapat dhe ligjor, Edhe duke Ed... për jashtoni këto si mundësi, pra për ta ndjeku në rrugë ligjore. Pa tjetë, absolutisht, kjo është gjëja e parë. Ne gjithmonë e kemi ndjeku në rrugë ligjore. I kemi quar shkresa komisioneve, ne duke të jemi të pranishëm. Pa tjetë, jo unë, le të marim e ndime të tjera, nuk është kjo që limit të dalun të flasë. Problemi është që duhet të digjojnë të duja palët. Mm -hmm. E qartë. Zotit Saza, unë ju falenderë. Këna i si që ne për të siaruar gjithë këtë nisëm, po pa diskutime dhe qëndrimin të uaj. Falem juve. Këna